Mirëmëngjes. Kjo është një konferencë shtypi e pazakonshme. Dhe arsyeja lidhet me domosdoshmërinë për të përcjellë një mesazh të qartë tek të gjithë qytetarët e këtij vendi. Në kushtet kur po shohim një rritje të numrave të infektimeve, kur kemi sinjale të arsyeshme mbi hyrjen në Shqipëri të varianteve të reja të virusit COVID-19, kur po rritet infektimi i moshave më të reja dhe faktikisht po ulet edhe mesatarja e moshës së të shtruarve në spitalet COVID. Natyrisht që ne jemi shumë të motivuar që të bëjmë gjithçka si duhet në mënyrë që mos detyrohemi të kthehemi tek masat e forta kufizuese, por për këtë duhet motivim i gjithë së cilit. Ky është një moment për një përgjegjësi maksimale qytetare nga gjithë së cili, sepse faktikisht ajo që po konsiderohet kudo si një tjetër val infektimesh dhe që u vure me numra që u rritën në mënyrë dramatike pak kohë parë në vendet e Europës, po reflektohet tani edhe këtu.